Mirë, tani do të shkojmë në Pogradec. Aty do kemi një lidhje dhe na pret nënkryetarja e bashkisë së Pogradecit në Telagusho për të folur për një festival vere që pritet të zhvillohet në fundjavë në Pogradec. Mirëmëngjes Antela. Antela, mirëmëngjes. Mirëmëngjes dhe ju falenderoj që jemi bashkë sot në këtë ditë kaq të bukur dhe festive për qytetin tonë. Atëherë, çfarë na pret në Pogradec gjatë fundjavës? Na tregoni pak më shumë. Kjo është një fundjavë shumë e rëndësishme për Pogradecin, se është një nga festat më të bukura dhe më kryesore që përjeton qyteti ynë, por dhe gjithë ata që do të jenë prezent në këtë festë. Është festa e verave dhe gërshtenjës. Pse është festa e verave? Sa bukur që nga aty, Antela, sa bukur që nga koha dhe diell, koha e mirë, pamja ku ndodhesh ti. Po pikërisht sepse kur ka fest, ka dhe diell, ka gëzim, ka optimizëm, ka gjithçka për të qenë një fundjavë shumë e bukur. Dhe si është organizuar kjo fest apo na tregoje? Kjo është era e 29 që qyteti ynë e organizon këtë fest, është fest e verave, sepse krahas festivalit, këngës, ne kemi një konkurs të verës të bardhë dhe verës të kuqe. Por njëkohësisht ne kemi futur dhe një element shumë të bukur dhe shumë karakteristik për qytetin ton, gërshtenjen, ajo e cila është pjesë e kurorës të qytetit ton, por dhe pjesë e prallave të Mitrus Kutelit. Në këtë fest, ne kemi futur dhe një risi, konkursin e pikturës kushtuar verës dhe rushit dhe poezisë kushtuar verës dhe rushit. Pra kemi një harmoni të konkurseve, të verës të bardhë dhe verës të kuqe, të prodhimit artizanal, por dhe të konkursin midis kantinave, kemi panairin e verave, por njëkohësisht dhe fitusit e pikturës dhe të poezisë. E shoqëruar kuptohet me muzikë, me serenata dhe me këngëtar të ftuar, të cilët do të jenë të nderuar ti kemi në qytetin tonë. Sa bukur gjithçka që the, po na pëlqen kaq shumë. Kështu që edhe nëse prishet pak koha, nëse bie pak shi, pak verë, pak gështenja, muzikë e mirë, ushqim i mirë natyrisht, kështu që po ku zhvillohen këto aktivitete? Domethënë ka në një zonë caktuar ku mbledhen njerëzit apo janë në zona ndryshme të qytetit? Për shkak nëse vijnë turistët, ku duhet ku i gjen këto festime? Festa është e përqendruar pikërisht në sheshi kryesor i qytetit, tek qendra kulturore Lazgush Poradeci, pra përballë liçenit, aty është ngritur dhe skena, dekori, aty është janë ngritur çadrat, panairi, të cilët do të jenë në konkurrencë si la kantin ka verën më të mirë, cili artizan e ka bërë verën më të mirë, do të servirët dhe verë falas për të gjitha ata që do të jenë prezent, shoqëruar sigurisht me mbretin e kulinarisë të Pogradecit, me Koranin, pra në një ditë mund të festojnë dhe mund të shijojnë. Sa shkoj doja lëngë këta një mund të festojnë dhe mund të gëzojnë me të gjitha mënyrat e një feste të vërtet. Shumë mirë. Premton pra që të jetë një fundjavë për mos të humbur në Pogradec, kështu që shpresojmë që dhe teleshikuesit na kanë ndjekur dhe nëse dikush ka qenë i pavendosur se ku të shkojë, ja vlen drejt Pogradecit gjatë fundjavës. I premtoj për gjithë secilin që na dëgjon që koha është vërtet shumë e bukur. Jo vetëm tani në mëngjes, po dhe në mbrëmje, nesër do të jetë akoma dhe më e bukur, kështu që mos kem frikë. Gjithatë një xhup të lehtë mund ta kenë të vesh. Patjetër, patjetër që po, kështu që vera do të na ngrojë gjithsesi. Faleminderit Antela që na dhe këtë informacion. Dhe ju faleminderit dhe juve dhe uroj ditë të mbarë. Faleminderit. Kënaqësi shpesh.